Asociacioni për Demokraci dhe Prosperitet, ZID, organizon aksionin e pastrimit të bregdetit në moton Let's Do It Montenegro. Aksion ky që do të realizohet në 6 komunat bregdetare të malit të zi, me datë 10 maj dhe që ka për qëllim vendisimin e popullatës mbi problemet ekologjike në rrethin ku jetojnë. Më shumë, lidhur me aksionin, Nina Lončarević nga ZID shprehet. Let's Do It Montenegro je akcija čišćenja Crnogorske obale i to je regionalna inicijativa, što znači da 21 mediteranska zemlja 10. i 11. maja čiste svoje obale, što znači da je akcija međunarodnog karaktera i da svakako treba da ima veliki uticaj u Crnoj Gori. Ulcinj, kao što znate, ima jednu od najljepših obala od čitavog primora i pozivamo sve građane prije svega da se uključaju da ne čiste samo svoj dio, nego da očiste čitavu opštinu, što obalu, što priobalje, zaleđe, podmorje i tako dalje. Ovako, postoje tri mjesta okupljanja, to su mala plaža, kružni tok u centru grada i postojaće mjesto za prijavljivanje kod opštine. Tu će volonteri koji dođu moći da dobiju rukavice, kese, flajer, vodu i tako dalje i zatim će biti prevezeni do određene lokacije koja će se čistiti. Čiste se prije svega mala plaža, taj dio kod bivšeg hotela Galeb, liman i tako dalje, zatim Valdonos i čitava velika plaža i jedan dio ušća. Znači, pozivamo građane da 10. maja u 10 sati izađu na akciju. Aksioni është mëse i qëlluar, andaj duhet t'i bashkangjitemi të gjithë, vlerëson Vahida Asanaga Nimanbeku. E vlerësoj si shumë të çmueshëm, nga vetë fakti që ka të bëj me ne, me banorët e qytetit ton. Normal që duhet të përkrahet projekti, duhet se cili prej nesh të dal të çtunën, të marrë fshizat dhe të gjithë mjetet e pastrimit të pastrojmë, jo vetëm rreth oborave tona, por edhe me gjatë, me gjërë. Unë e besoj që do të ekzistoj vullneti këtë të gjithë qytetarët, base ky është aksion i cili ka të bëj edhe njëherë popështëris ka të bëj me ne. Për të realizuar sa me sukses shumë aksionin është siguruar edhe aplikacioni për Android, ku qytetarët mund të dërgojnë fotografi të vendeve të ndotura, bashkë me lokacionet e tyre si dhe në faqen e Facebookut, por njëherit mund të kontaktojnë edhe organizatat që përkrajnë aksionin. Këtu në Ulqin shpreh Xhemal Perovicin nga Mogul. Po besojmë se qytetarët e Ulqinit në numër të madh do të dalin pra me 10 në ora 10 dhe do të pastrojnë pjesët ato zona bregdetare për cilët jemi përcaktuar ne. Ne kemi shtu edhe një pjesë tjetër e cila është tashmë si pjesë gati urbane, pra pjesa e qendrës shtojit, ku gjithashtu do të punojë një grup. Kuriozitet për këtë është se minimum 3 autobusat të volonterve nga jashtë, pra nga mrendia e malit të zi, në mesin të cilit do të ketë edhe shtetas të huaj, do të vinë të pastrojnë bregdetin tonë, pra kjo është një plus më tepër, një motiv që edhe ne, qytetarët e Ulqinit, të dalim të pastrojmë bregdetin tonë, të njoftuar për aktivitetet e grupit për valdanosve të organizatës që qeveritare Mogul, organizatorit nga Zidi, në janë bashkangjit dhe një grup i të huajve dhe të vinë dhe dhe të punojnë edhe në pastrimin e rrugve të Valdanosit, që është një shumë interesant, sepse këto aktivitete gjithmoni karakterizon solidariteti i madhë në mes të njerëzve të ndryshme, të organizatave të ndryshme, por qëllimi gjithsesi është i njëjt, pra të pastrojmë Mediteranin me zdheun, të pastrojmë bregdetin tonë, të pastrojmë pra duke ecë nga një rajon ndërkombëtar, afrohemi deri te pjestarët dhe pjestë e bregdetit tonë që disa i kemi para oborit të shtëpijave tona, tha kur shofim që të hujt vinë e pastrojnë, është bukur që dalim edhe ne të merrimi me këtë aktivitet të pastrojmë bregdetin tonë. Ne nuk kemi iluzion ashtu si shkruan aty në atë flajerin se të pastrojmë Ulqinin për një ditë, por pastrimi ka simbolikën e vetë, kur qytetarët dalin e pastrojnë, nuk është njësoj si kur pastrojnë ndërmarja komunale publike, sepse kur dalin e pastrojnë qytetarët, atër ata qytetarë në mes tjera është vetëdijsojnë edhe vekten duke pastruar, por edhe ata tjerë që i shohin e për media se
atë që ka mund të shmangemi, pra atë lomin dhe meturinat që mund të mos i hedhim në breg të detit ose diku në përproje, ku edhim se do të arrin deri në det, pra mos të bajmë këto gjeste të kujdesemi për pastërtin e qytetit tonë, për pastërtin e një qyteti turistik. Mendoj se do të ishte mirë të jetë disi ulqini ma masovik në këtë aktivitet, sepse me që institucionet përkatë se përgjegjëse për këte, duke u nisë nga Morsko Dobro dhe institucionet tjera, ministrit përkatë se e kanë lanë pasdore ulqinin, të tregojmë ne se ne si ulqinak, si qytetarë të kësaj komune, kujdesime dhe kemi, tregojmë dashuri për qytetin të. Tëftuar janë të gjithë dhe presim që të na bashkangjitem shumë qytetarë, marë parasysh që është ditë pushimi, presim edhe kontributin e nxënësve, politikanëve, profesorëve, gjithëve pa dallim, duke treguar kështu përgjegjësinë vet. Janë të gjithë tëftuar dhe disa prej tyre, pra të mos i përmendim me emra se nuk është në rregull tani, por edhe deputet janë lajmëruar që do të marrin pjesë aktive, do të marrin dorzat dhe rekvizitet tjera që duhet dhe do të pastrojnë me qytetarët bashkë. Očekujemo 10. maja nekoliko autobusa iz unutrašnjosti Crne Gore, što u Ulcinj, što u ostale gradove Crne Gore. Također pozivamo na odgovornost sve Ulcinjane. Znači, znamo da je neradni dan, ali pozivamo na odgovornost i političare, i srednjoškolce, i nevladine organizacije, i sve ostale koji Ulcinj smatruju svojim gradom. Si që dëgjuat, aksionin ftohen të bashkangjiten të gjithë qytetarët për të krijuar një ambient më të pastër fillimisht për veten dhe fëmijët tanë, e gjithashtu për të gjithë ato që do vizitojnë Ulqinin. Aksioni Let's Do It Montenegro është pjesë aksionit Let's Do It Mediterraneo, ku marrin pjesë 21 shtete të Mediterranit.